Lakror me miell misri është receta që zgjodha për këtë fundjavë. Le ta përgatisim së bashku qepët e njoma, i pastrojmë, i lajmë shumë mirë dhe i grim në këtë formë. Unë i kam kavërdisur pak para me vaj ulliri, ndërkohë në një enë vendosim kos vaj ulliri, krip, përziejmë masën, shtojmë miell misri, pluhur fryrës, vazhdojmë të përziejmë, shtojmë qepët që kavërdisëm, djathë të bardhë e formojmë në energjik të freskët dhe masën e shtrojmë përpjekje në një tavë të lyrë me vaj ulliri. Pak vaj ulliri në sipërfaqe dhe gjalp sipas dëshirës dhe e pjekim për rreth 50 minuta në 200 gradë. Ky është rezultati, ju përshëndes!